Në këtë bazë pikë, proces racionale? Po, zero farë. No, në këtë pikë që jemi në sot, në këtë pikë që jemi në sot, unë nuk dalloj fjallën opozit nga fjalla majorancë. Parimisht, unë do thosha në gjuhën e kryeministit the same shit. Kjo është amerikanë. Dakor? Dhe kjo pjesa e kësaj reformës në drejtësi më kujton atë filmin me Timo Flokon, që ofse keni parasysh, që e fusin burg e internojnë dhe takohet me atë që internoi dhe ja kërkoi gruas së vet përballë korpusit, dhe që i thotë ai hama mirje, dole, nuk e di, s'po më kujtohet titulli. Fundi. Dekja kalit. Dekja kalit. Atë më kujton, sepse këtu kemi ne 3 dekada që po operojnë këta njerëz këtu, ja kanë patur këtë modus operandi për 3 dekada dhe parimisht 5 njerëz kanë mbetur të pakorruptuar. 5 njerëz që është e pamundur të ngresh një sistem me ta. Kupton? Dhe është fiksa e filmi. Ai që kishte internuar kohën e komunizmit, në kohën e demokracisë doli dhe i tha, "Si e, mirë, a të ndihmojmë në një gjë?"